Metoda që heq akullin nga xhami I makinës si me magji. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Gjëja e fundit që na duhet është një punë 10 minutëshe në mëngjes kur e shohim makinën tonë të bardh nga bora ose edhe më keq nga sipërfaqet e akullit në dritare. Është e rëndësishme të pastroni siç duhet akullin nga makina juaj përpara se të filloni jetën herët në mëngjes. Nëse e drejtoni makinën tuaj me akull që mbulon xhamin e përparm, mund të rrezikoni veten dhe të tjerët. Shumë aksidente kanë ndodhur në këtë mënyrë. Kodi rrugor thotë qartë se xhamat duhet të mbahen të pastra dhe pa pengesa në shikim. Gjatë muajve të dimrit, kjo është veçanërisht e rëndësishme, duhet të pastroni akullin ose borën nga të gjitha dritaret tuaja, si dhe dy xhamat e përparme, para dhe të pasme, përpara se të vozitni. Duhet të përdorni ose një lëng që pastron sipërfaqet e xhamit nga bora dhe akulli ose një kruese të përshtatshme për të pastruar të gjithë sipërfaqen e xhamit të përparm plotësisht, pa haruar cepat, pasi zakonisht këto janë ato që krijojnë rreziqe. Asnjëherë nuk duhet të përdorni ujë të vluar për të shkrir akullin në makinë. Lëngjet speciale janë më efektive dhe nuk rrezikojnë qëndrueshmërinë e kristalit në ditët në vijim. E njëjta gjë vlen edhe për uthullën, duhet ta shmangni në mënyrë kategorike. Përtej kësaj ka të tjera lëngje të ndryshme që funksionojnë. Truket, përdorimi I ujit dhe alkoolit apo antiseptik. Sipas meteorologut Ken Weathers, gjithçka që duhet të bëni është të përzieni 2-3 pjesë të alkoolit dhe 1-3 e ujit në një shishe. Sapo të spërkatni me këtë xhami, akulli do të zhduket menjëherë.